Lidon të përshëndes shumë fëmijë, 7% e fëmijëve të pa vaksinuar, janë shumë prindër cilët refuzojnë vaksinën e frutit. Por, me gjitha të, së pare nisime, a ka raste të fëmijëve të prekur me frut në Gjirokastër? Përshëndetje dhe lajmi i mirë të paktën deri në këtë moment është fakti që në Gjirokastër nuk është regjistruar asnjë fëmijë i prekur me sëmundjen e frutit, një sëmundje gjithse kjo për kategorinë nga mosha 1 deri në 5 vjeçare, pikërisht edhe ku janë edhe 2 fashat ku kryhet edhe vaksina kundër sëmundjes së frutit. Megjithatë, nga ana njësisë së kujdesit shëndetësor këtu në Gjirokastër, gjatë ditëve të fundit kemi patur një fushat mjaft të gjerë sensibilizuese, sidomos në ato subjekte ku punojnë më së shumti femrat edhe nënat e reja, të cilat kanë përgatitur edhe fëmijë të kësaj moshe, duke u bërë të ditur dhe duke u shpjeguar rëndësinë që kanë në vetvete kryerja e vaksinës së frutit, që është mjaft problematike për fëmijët. Sipas kreut të kësaj njësie, Edi Sinemeri, aktualisht Gjirokastra është në masën e 93% që kanë kryer fëmijët këtë vaksin, dërsa po punohet dhe po u shpjegohet sërish nënave që sa e domosdoshme është kjo vaksin dhe si pas statistikave të pak në të fundjavë, si sa po lam pas pritet që edhe ky 7% në Gjirokastër të protestohet totalisht. Nërsa, si që thash, lajmi mirë është që nuk kemi asnjë rast me sëmundjen e prudhit dhe sigurisht edhe kryerja e vaksinës të kanë ndikuar në këtë aspekt, ku mjaft të prindër kanë hezituar që mos e kryejnë këtë vaksin si pasoj e asaj ideje që kjo mund të shoqërohet me sëmundje të tjera anësore ku më problematika ngjet ajo e autizmit. Patjetër. Ndërkohë, Elidon, ti ke pyetur edhe një mjek sa i përket vaksinimit të fëmijëve, ndiqni në këtë moment. Në rrethin e Gjirokastrës, ne kemi të mbuluar rreth më shumë se 93% të mbulimit vaksinal për sëmundjen e frutit, por e rëndësishme është që dhe ata fëmijë që nuk janë vaksinuar me vaksinën e frutit, ne kemi dalë në teren dhe po bëjmë verifikimet tona, bëjmë dhe sensibilizimet dhe ndërgjegjësime dhe dura me strukturat tona dhe po ju them me bindje të plot, kemi dhe statistikat që disponojmë, pasi ne kemi dalë këto 3 ditë në teren, janë rritur vaksinimet për sëmundjen e frutit me 70 doza, gjithë do të thotë do të arrim diku tek 95% dhe shpresojmë që deri sa të vazhdoj kjo situatë, të mbulojmë 100% vaksinimin për sëmundjen e frutit. I bindim ata duke parë dhe studimet shkencore që janë bërë në gjitha ato, po themi, në Evropë, në botë, ku ne i bindim që asnjë rrezik nuk ka nga vaksina e frutit për të shkaktuar autizëm. Elidon, të falenderoj për intervistën, të falenderoj edhe për raportimin e drejtë për drejtë. Faleminderit.